Por e fillojmë si prej me shprehjen e ditës. Dhe kemi një zonjë e cila në fakt dje kishte ditëlindjen, kështu që tham ta shfrytëzojmë, si thua, në kuptimin e mirë të fjalës për ta sjellë në vëmendje sepse është një gruaj e mençur Michelle Obama apo jo? Është vërtetë, edhe ajo thot nëse ëndrat nuk të trëmbin atëherë nuk janë aq të mëdha sa duhet. A, pra këtë na thot. Pra duhet të guxojmë në ëndrat tona, thot Michelle Obama. Mos kemi frikë të ndërrojmë madje bashkëshortja presidentit 44 të Shteteve të Bashkuara. Por le të themi diçka edhe për jetën e saj. Pra siç e tham, dje ajo kishte ditëlindjen e saj. Mbushi pra pikërisht në 17 janar, mbushi pikërisht 59 vjeç. Kujtojmë që ajo është bashkëshortja e presidentit të 44 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si dhe zonja e parë e shtetit amerikan që i përket komunitetit afroamerikan. Ajo shoqëroi bashkëshortin e saj Barack Obama gjatë gjithë fushatës së tij të parë presidenciale në vitin 2008. Ndërkohë gjatë fushatës së tij Michelle filloi të shihej si një nga figurat më me ndikim në Partinë Demokratike, kryesisht fal fjalimeve të mbajtura gjatë konventave kombëtare. I fundit ai i Filadelfias në vitin 2016 ku shprehu hapur dhe mbështetjen për Hillary Clinton për postin e presidentes. Por le të kujtojmë që si zonjë e parë ajo ndërmori dhe fushata të shumta për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, për shëndetin e tyre, për zhdukjen e varfërisë, për të drejtat e komunitetit afroamerikan dhe njohjen e kulturës së tyre, si dhe u fokusua kryesisht dhe të drejtat e grave kryesisht në vendet e botës së tretë. Është vërtet Michelle Obama u kthye në një ikon mode për shembull dhe për të gjitha gratë amerikane edhe pasi la shtëpinë e bardha ulona duke ushtruar profesionin. E avokates pastaj. Po, le ta vëmë në një. Po, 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 një zonjë vërtet shumë interesante edhe në tëra drejtimet e saj. Pra nëse ëndrat nuk të trembin, atëre nuk janë aq të mëdha sa duhet. Thotë, nuk jeni gjumë të thellë nëse. Nëse nuk të trembon. Okej, okay, dakor. Mirë, nisëm kështu me Michelle Obama.